Presim ndryshime. Ka ndryshu garnitura udhëheqëse. Të shohim tash ndryshimet i presim. A mendon se mund të bëhet? Jo, pa, do të bëhet mira, mos bëhet kur gjë shpejt e shpejt. Kur gjë. Cila është porosia jote? Porosia të luftohet krimi i organizuar, të bëhet reformat në administrat edhe të ecet përpara. Besoj që do të ketë diçka ndryshime, si pas që thot Vleni, do të ketë ndryshime edhe na shpresoj në ndryshime, shpresoj. Cila është puna e parë që do të më kryet? Qeveri? Puna e parë është ekonomia të jetë, korrupsioni të largohet, edhe punësime, sa më shumë punësime të ketë të rritë. Edhe të rritë që mos largohen prej vendit, po të mundohemi çmos të bëjmë që t'i kthejmë rinin ta kthejmë. Çfarë porosie ke për qeverinë? Porosia vetëm përpara të hecim me ndershmëri të hecim, të punojmë me ndershmëri. Rinia të punësohet. Udhët ndreqin, penzijet hipin, punëtorët t'i pa gjuhë. Hipin ta bojnë temis për bërllokëve s'luhet, për gjubreve nuk diglet. Ere keqe vjen. S'kan vakt punojnë tu rasprav, tu mundohu njëni tjetri, njëni ai i keq ki tjetri, që ki çka ban ai tjetri, kur gjonë s'bajnë. Po, do të presmi ditë më të mira, do të kqyrmi çfarë ndryshime do të ketë.